Ministren e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, zonjën Evis Sala, kërkuar nga deputeti Erion Braçe. Projektligji “Për Shërbimin e Jashtëm të Republikës së Shqipërisë”. Projektligji “Për një ndryshim në ligjin nr. 61/2012 “Për akcizat në Republikën e Shqipërisë”, të ndryshuar”. Projektligji “Për një shtesë në ligjin nr. 92/2014 “Për tatimin e vlerës së shtuar në Republikën e Shqipërisë”, të ndryshuar”. Projektligji “Për disa ndryshime në ligjin nr. 27/2018 “Për trashëgiminë kulturore dhe muzetë”. Projektvendimi “Për miratimin e strukturës organike dhe klasifikimit të pagave të personelit me kohë jo të plotë pune, që rekrutohet për përpunimin e materialeve zgjedhore të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve”. Projektvendimi “Për disa shtesa në vendimin nr. 65/2025 “Për caktimin e anëtarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të Kuvendit”, i ndryshuar”. Diskutime për çështje jashtë rendit të ditës. Fillojmë me çështjet sipas rendit të ditës. Miratimi i procesverbaleve të seancave plenare të datave 27.1.2026 dhe 3.2.2026. Procesverbalet i keni marrë në rrugë elektronike. A ka ndonjë vërejtje për procesverbalin? Nëse nuk ka vërejtje, procesverbalet miratohen. Kalojmë te njoftimet. Ju njoftoj se në Kuvend gjatë kësaj jave janë depozituar tri akte nga Këshilli i Ministrave, tri nisma deputeti, një interpelancë dhe një seancë pyetje-përgjigje me ministrat. Titujt e çështjeve të depozituara i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet e depozituara i gjeni në sistemin e-Parlament dhe në faqen zyrtare të Kuvendit në internet. Ju njoftoj se deputetja Zamira Sinaj dhe Hysen Buzali, në bazë të nenit 71 të Rregullores së Kuvendit, kanë tërhequr nismat e tyre të depozituara në Kuvend, konkretisht projektligjin “Për rregullat e etikës në administratën publike”, të ndryshuar, nismë e deputetes Zamira Sinaj, dhe projektligjin “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 74/2014 “Për armët””, nismë e deputetit Hysen Buzali. Ju njoftoj se me shkresat nr. 595, datë 10.2.2026, dhe nr. 515, datë 5.2.2026, të kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, deputeti Adi Qosja bëhet anëtar i Grupit të Miqësisë Shqipëri-Japoni dhe deputeti Erion Malaj bëhet anëtar i Grupit të Miqësisë Shqipëri-Gjermani. Ju njoftoj se në Kuvend është depozituar kërkesa me numër protokolli 614, datë 11.2.2026, e kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste “Për ndryshimin e rendit të ditës të seancës së sotme plenare, datë 12.2.2026, ku kërkohet heqja nga rendi i ditës e projektligjit “Për Shërbimin e Jashtëm të Republikës së Shqipërisë”. Në bazë të nenit 49, pika 3, të Rregullores, propozuesi diskuton jo më shumë se 3 minuta dhe kanë të drejtë të diskutojnë një folës pro dhe një folës kundër, jo më shumë se 2 minuta secili. Merita, kjo është për tërheqjen e ligjit? Po. E do dikush fjalën pro? Jo. Fjalën kundër? Jo. Hedhim në votim të hapur me kartonë propozimet për një ndryshim të rendit të ditës. Kush është pro ndryshimit të rendit të ditës, të propozuar nga kryetari i Grupit të Partisë Socialiste, zoti Balla? Kundër? 3 kundër, 4, 5 kundër, 6 kundër. Abstenim? 1 abstenim. 71 pro. Atëherë, kërkesa miratohet. Vijojmë me rendin e ditës. Interpelancë me ministren e Arsimit, zonjën Mirela Kumbaro. Po, zoti Shehaj, për procedurë. Ndjesë! Faleminderit, zoti Kryetar! Tani, ju kemi dërguar një kërkesë, zoti Kryetar, në lidhje me dosjen e Belinda Ballukut. Keni mbi një muaj që keni marrë nga SPAK-u një dosje që i është drejtuar, ju është dhënë që ju ta përcillni te deputetët e Kuvendit të Shqipërisë, sepse ne duhet të votojmë në lidhje me heqjen e imunitetit. Ju këtë dosje e keni kyçur në kasafortë, e keni shpërndarë me një grup deputetësh, të cilët, rastësisht i bie, nuk kanë thënë asnjë fjalë në lidhje me këtë dosje. Praktikisht, ajo dosje në këtë Parlament zëre se nuk ekziston. E keni zhdukur. E keni ndarë me njëri-tjetrin dhe po mbroni një të akuzuar për sepse ka abuzuar me fondet e shtetit shqiptar. Tani, zoti Kryetar, kjo nuk është vetëm një shkelje e Rregullores dhe të Kushtetutës. Ju po mbroni korrupsionin me postin tuaj. Me këto veprime, zoti Kryetar, po mbroni të korruptuarit dhe kjo është e papranueshme. Kërkojmë që sa më shpejt të na vihet në dispozicion dosja, sepse na takon, jo sepse na bëni ndonjë nder. Përndryshe, zoti Kryetar, do i drejtohemi Gjykatës Kushtetuese dhe turpi do mbetet mbi ju, sepse jeni i vetmi kryetar i Kuvendit të Shqipërisë, i cili ka fshehur një dosje komprometuese të zëvendëskryeministres Belinda Balluku. Është detyra juaj të bëni transparencë. Duhet të nxirrni dosjen, duhet që qytetarët shqiptarë të dinë si ka vjedhur Belinda Balluku, me kë ka vjedhur Belinda Balluku, cilat janë përgjegjësitë e kësaj qeverie, e kryeministrit, e maxhorancës, po edhe opozitës nëse ka, në lidhje me abuzimet skandaloze prej të paktën 1 miliard euro të Belinda Ballukut. Mjaft mbrojtët të korruptuarit, zoti kryetar! Faleminderit! Shumë faleminderit! Zoti Shehaj, për saktësim edhe të deputetëve të tjerë... Zoti Boçi, do ta merrni fjalën, vetëm ta mbaroj, ju lutem! Por edhe të opinionit publik, meqenëse u thanë disa të pavërteta, por e thënë këtu në sallën e Parlamentit, natyrisht që kanë peshë të madhe, nuk është e vërtetë që janë kyçur materialet dhe provat, e kundërta është e vërtetë. E ka tërhequr sipas rregullit dhe ligjit, kundrejt deklaratës për ruajtjen e sekretit hetimor të paraqitur nga Prokuroria e Posaçme, të gjithë deputetët që kanë kërkuar anëtarë të Këshillit të Mandateve. Në fjalën tuaj harruat këtë togfjalësh, Këshilli për Mandatet, Rregulloren dhe Imunitetin, sepse është ky Këshill që shqyrton materialet dhe i paraqet raportin apo raportet, nëse ka mendime të ndryshme, seancës. Dhe, pa dyshim, Këshilli, përmes raportit... Të lutem! Të lutem! Të lutem! Të lutem! Të lutem! Të lutem! Unë nuk ju ndërpreva, do ta shpjegoj. Raporti ka pikërisht këtë qëllim. Pra, raporti do të vijë në seancë... Ju lutem, mos më ndërprisni! Raporti i Këshillit të Mandateve është i detyruar të ketë, pra Rregullorja na detyron që në raport të përfshihen të gjitha opinionet e palëve apo deputetëve. Mund të ketë dy opinione... Mos bërtisni kot, se nuk ju jep të drejtë tonaliteti. Më dëgjo deri në fund, dëgjo argumentin. Nuk po flas fare për ju. Do të votoj pasi të dëgjoj raportin e përgatitur nga deputetët anëtarë të Këshillit të Mandateve, Rregullores dhe Imuniteteve. Pra, ju thatë që materialet janë kyçur, unë do ta shtoj akoma më tepër dhe do ta rikujtoj edhe një herë që të gjithë deputetët që kanë tërhequr materialet, duhet të mos i nxjerrin ato, jo t'i nxjerrin. Pra, të mos i bëjnë publike, sepse bëhet fjalë për një sekret hetimor, firmosur dhe deklarata përkatëse. Pra, nuk është çështje zgjedhjeje e Kryetarit të Kuvendit, kjo është një çështje detyrimi ligjor, ka një urdhër të prokurorit të çështjes për të mos publikuar materialet. Kaq. Dhe unë jam thjesht në zbatim të atij urdhri, të ligjit dhe të Kushtetutës, ndërsa ju keni të drejtën tuaj, konsumoni politikë, bëni retorikë politike, rrisni klikimet tuaja, por kjo nuk më intereson fare. Shumë faleminderit! Zoti Boçi, më pas zoti Berisha. Po, faleminderit, kryetar.